që prej krijimit të tij në vitin 2018, fondi ndërhyrjes e jashtëzakonshme ka arritur në vlerën 5.5 miliard lekë si rezultati kontributeve vjetore të bankave të mbledhura në 7 vite. Sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë, fondi ndërhyrjes e jashtëzakonshme ushtua me 982 milion lekë nga arkëtimi i kontributit vjetor të bankave në 30 prill 2024. Ky fond u krijua para 7 vitesh për qëllimet e zbatimit të instrumenteve të ndërhyrjes së jashtëzakonshme nga Banka e Shqipërisë. Brenda 10 viteve nga hyrja në fuqi e ligjit për rimëkëmbjen dhe ndërhyrjen e jashtëzakonshme në bankat e Shqipërisë, fondi duhet të arrijë nivelin e synuar prej 0.5% të totalit të detyrimeve të sistemit bankar, të llogaritura si diferencë midis aktiveve totale dhe kapitalit rregullator të gjitha bankave të licencuara në vendin tonë. Me qëllim shmangin e përdorimit të parave publike në rast krizash financiare të sektorit bankar, përdoret ky fondi dedikuar për të ndihmuar rimëkëmbur dhe ristrukturuar bankat në vështirësi. Si pas afatit të përcaktuar në ligj, fondi ndërhyrjes së jashtëzakonshme duhet të arrijë vlerën 8.5 miliard lek brenda datës 11 korrik të vitit 2027. Për të përmbushur nivelin e synuar të fondit, sektori bankar paguan çdo vit një kontribut vjetor në përpjestim me vitet që mbeten deri në 2027-ën. Ky fond mund të përdoret nga Banka e Shqipërisë për disa qëllime, të tilla si garantimi i aktiveve ose pasiveve të bankës në ndërhyrje të jashtëzakonshme, bankës ur apo shoqërisë për administrimin e aktiveve, kompensimi i humbjeve të pambuluara që lindin për shkak të përjashtimit të detyrimeve të pranuara të kreditorëve të bankës në ndërhyrje të jashtëzakonshme, apo mbulimi i shpenzimeve për administrimin e fondit të ndërhyrjes së jashtëzakonshme.